me rregullu dhe të thëmë 250 euro. Për çdo fëmijë 250 euro kushton 10 milion euro, veç problemet me dhëmë për fëmi. Kështu që duhet me pas kujdes shteti, qeveria, ministria shëndetësis. E qela kalkulatorin me njerë. Duhet me pas kujdes me investu në edukim, gjenerata aftreja, që shtetit mos me i kushtu në fundin e sigurime shëndetësore shumë. Njona për arsujef që s'kanë guxim, asë një qeveri, asë një institucion, prej 2014-ës, kërë është votu ligji për sigurime shëndetësore në Kuvendin e Kosovës, nuk kanë guxim se e din që i kushton shumë. Se nuk punojmë në edukim, nuk investojnë në edukim. Projektin tajmë që tash i kemi bërë,